Ditje, mirë se vini këtë video. Në këtë video do t'i tregoj se si me shtu një admin në Facebook Ads. Nëse dëshironi dikush të punoj në Facebook Ads, ti krijon, do më thonë, komplet kampanjet, atëre kjo është mënyra si me shtu e. Shkojmë sporin në Facebook Ads. Kjo është ai linku, do më thonë, është Business Ads, si që shumë këta. Kjo është ai linku, edhe nëse të shironi me shëqu këtu lartë është facebook.com Visa thyrëse business, Visa thyrëse ads. Në momentin që je këtu, vetëm klikon në start. Pas që hopet kjo, do të klikojmë këtu 3 shenja këtu dhe shkojmë të ad account. Në momentin që je këtu, e shef dhe me thonë që jeti admin, klikojmë në ad people. Edhe atu e shton, do të thon, përmes emailit dikon që dëshiron. Pra e merrim me adresën, e shkruan edhe e shtyp në ad. Në momentin që ad i shkon invite, i shkon personit caktuar, edhe pastaj ai pranon, ai ose ajo do ta pranojë. Në momentin që pranon, atëherë përmes atij linku kyçet edhe i bën ndryshimet që dëshiron. Pra i krijon kampanjat e gjitha tjera. Kjo është ai procesi, shumë fori thjesht dhe më thonë, si që thash edhe herë, e ke këtë shenjen, add account settings, edhe në momentin që vije këtu, nëse ke më shumë se një account, atëhere jep leje në atë logari që ti ke, po nëse ke vetëm një ads account prej Facebooku, atëhere e shtonë kësisoj dhe më thonë add people. Kjo është ai procesi, faleminderit.